Në këtë ditë veçante të nderuar besimtarë, manastirin e Ardenicës në këtë të kremte e vizitoi dhe kryetaria e bashkisë së Lushjes, zonja Eriselda Sefa, por njëkohësisht edhe deputeti i zonës Bujar Çela. Të nderuar dëgjues të radios Gjallëja dhe besimtarë të Krishtë Ortodoksë, ndodhemi këtu me zonjën dhe kryetaren e bashkisë Lushnje, zonjën Eriselda Sefa. Zonja Eriselda, çfarë mund na thoni si për detyrën tuaj në këtë zonë, por dhe për komunitetin i cili përfaqëson kishën ortodokse dhe pikërisht vendin në këtë ditë të sotme dhe në këtë të kremte. Cili do të ishte mesazhi juaj dhe cili është kontributi të themi këtij komuniteti për vetë manastirin dhe vetë zonën? Manastiri Ardenicës është dhe destinacioni kryesor i turizmit në bashkinë Lushnje dhe ne gjithmonë përpiqemi të promovojmë Lushnje nëpërmjet këtij manastiri. Sot unë dua të uroj të gjithë besimtarët ortodoks gëzuar festën e Shënëmërisë dhe në fakt dua ta falenderoj dhe këtë komunitet që vitin e shkuar kur unë mora detyrën e kryetarit të bashkisë na mirëpritën që ne të kthejmë përsëri atë traditë që këtu kishte qenë qindra vjeçare, që pas meshës dhe festës së Shënëmërisë, ne të kishim mundësi që me banorët e zonës të rikthenim traditën duke krijuar atë panajir të dikurshëm që banorët e zonës ekspozonin prodhimet e tyre, por edhe njerëzit apo vizitorët që vinin jashtë Ardenicës, por edhe banorët e zonës të kishin mundësi t'i blinin, të shijonin kulinarinë, por edhe të kishin mundësi që të promovonin të gjithë zonën. Dhe qëllimi ka qenë që ne duke bërë këtë ndërthurje, tani datën 8 shtator që prej vitit të shkuar, e kemi kthyer në një traditë, e kemi vendosur në kalendarin e festave tona lokale, dhe çdo datë 8 në këtë zonë ne do të zhvillojmë festën e Ardenicës. Ne jemi përpjekur që edhe manastiri t'i vim në ndim duke qenë se është manastiri më i vizituar nga turistët e huaj, po të shikoni në pjesën e jashme, ne kemi filluar me një ndërhyrje në mënyrë që ne t'i japim një pamje të duhur që vizitorët kur vinë që në fillim të shohin pamjen e duhur të kësaj zone dhe më pas të vinë të shohin këtë mrekulli që është manastiri Ardenicës. Dhe kjo le të themi është një gjë e munguar të paktën të themi për pjesën e pandemisë dhe njerëzit janë të etur dhe sidomos dhe për aktivitetet tuaja dhe këtë lloj bashkëpunimi le të themi me këtë etje dhe mungesë të këtyre viteve të pandemisë. Është vërtet sepse pandemia bëri që njerëzit të mos kishin mundësi të vizitonin ato vende që ata kanë dashur të vizitojnë. Mua në fakt mu bë shumë qefi që se tek festa kur ne e filluam, por edhe gjatë ecjes që po bëja këtu, takova disa turistë të huaj dhe që kishin mahnitur me bukurinë e këtij manastiri dhe të cilët më përmendën që jo vetëm kishin mbetur mbreslënës vet, por do ta përçonin një mesazh dhe të miqtë të tyre në mënyrë që mos të mungoni dhe të vinin ta vizitoni këtë manastir dhe patjetër që kjo gjë është një shenjë shumë e mirë për ne, për mua si kryetare bashkie që do të thotë që në ditët në vijim do të kemi sa më shumë turistë të huaj, çka do të thotë promovohet zona dhe zhvillohet ekonomia lokale. Pikërisht, pikërisht. Dhe së fundmi, cili do të ishte mesazhi juaj për këtë ditë sotme për të gjithë besimtarët e Krishtit Ortodoks? Unë të gjithë besimtarëve ju uroj gëzuar festa, paqja dhe harmonia mbi zotëroftë ata dhe ajo që përmendët ju pak më parë, shëndeti, pasi kjo pandemi e tregoi që shëndeti është një nga elementët më kryesor të jetës sonë. Pikërisht. Faleminderit dhe juve për këtë mesazh, për këtë kontribut dhe bashkëpunim që është e nevojshme për të gjithë ne si komunitet, si të krishterë, por në radhë të parë dhe si njerëz. Shumë faleminderit. Në fakt shqiptarët shuhen për harmoninë fetare dhe patjetër që të gjithë besimet dhe jo vetëm besimi ortodoks, krishter, katolik, por edhe ai musliman e bektashin kanë një derë të hapur në institucionin e Bashkisë Lushnje, sepse çdo gjë e mirë e sjell nga këto komunitete, por edhe për qytetarët e Lushnjës, do të jetë një angazhim shumë i madh për mua, sepse ajo që në fund të punës time është që të kemë qytetar të lumtur dhe është qytetar të kënaqur. Pikërisht, ajo është edhe thelbësore. Ju falenderoj shumë dhe ju urojmë punë të mbarë edhe bekimet e Zotit dhe durim. Shumë faleminderit. E kemi durimin në këtë pjesë. Shumë faleminderit dhe për gjithë këto bashkëpunime të mira që kemi pasur me komunitetin tuaj. Faleminderit. Ndodhemi pra pikërisht këtu në manastirin e Ardenicës, në këtë kremtim të madh dhe madhështor, jo për vetë kishën, po për dhe komunitetin këtu në Ardenicë. Ndodhem këtu pranë me zotin Bujar Çela, i cili është dhe deputeti i zonës së Pirit dhe njëkohësisht dhe kontribus dhe të themi pjesë e këtij komuniteti ortodoks këtu
në vend, në këtë manastir. Zotë Bujar, çfarë mund na thonin për këtë ditë rëndësishme, si për vetë festën, por dhe ju si komunitet dhe si deputeti kësaj zone? Faleminderit. Ju përshëndes ju në radhë parë gjithë komunitetin që bën jetën në këtë manastir. Dua të përshëndes të gjithë organizatorët, të cilët po i rikthejnë traditës. Lindja e Shën Maris nuk ka ndodhur asnjëherë që mos kujtohet. Por shoqë nga vitin vit po merr për masat e duhura. Ne jemi një kohë me histori dhe historia jonë është lidhur dhe me fenë, me trashëgimin kulturore. Nuk e shohim thjesht si fe, është trashëgimia kulturore. Manastiri nuk është rastësisht ndërtuar në të vend kaq pyetores, kaq mbikëqyrës, kaq sundus, ku nga kjo pikë she gjithçka. She gjithë qarkun fier për mos thënë për të ditët. Unë dua të përshëndes të gjithë këta besimtarë që çdo ditë i shtohen këtij manastiri. Jo vetëm të qarkut fier nga gjithë Shqipëria, por edhe shumë turistë nga gjithë bota. Edhe sot, për këtë ditën e Shën Maris, ka shumë italianë që shohin. Unë vi rregullisht si vizitor, siç kam marrë si fëmijë kur na sillin në shkollë, që nga klasa e 5 të bënin këto gujta tona të kohës për të mësuar diturinë e natyrës. Por shoh dhe dua të përgëzoj Bashkinë Lushnje, e cila po e ri vitalizon, po e ri e gjallëron këtë manastir me një kulturë kaq të lartë, trashëgimie që nga koha e Skënderbeut. Pa përmendur dhe historinë që edhe Skënderbeu po këtu ka bërë celebrimin, ma nuk janë rastësisht ky vend i ndërtuar. Ku ka kaluar luftra, dy luftra botërore, asnjëra nuk e prishi. Të gjithë e ruajtën, sepse kishte vlerën saj muzeale, fetare. Dhe madje edhe kjo traditë për këtë ditë të sotme është një mbledhje shumë e madhe e komunitetit jo vetëm ortodoks, por e gjithë qytetit dhe organizime të shumta që kryeni edhe me kujdesin tuaj të bashkiak apo të komunës. Unë si përfaqësues e kuvendit të Shqipërisë do të them që ne gjithmonë festat fetare dhe kjo e ngjalljes e lindjes së Shën Maris nuk është trajtuar kurrë në jetë si problem fetar. Është trajtuar si një problem që ka ardhjeta. Si problemi që kanë, ka krijuar jetën. Ktu nuk ka besimtar vetëm ortodoks, katolik, musliman. Ktu ka gjithë njerëz pa bindje politike, fetare, por që respektojnë këtë ndërtim kaq madhështor. Dhe organizimi dhe pjesëmarrja është e madhe. Është e madhe, do të jetë edhe më e madhe atje jashtë, ku të gjitha njerëzit do të bashkohen festës që organizon bashkia tashmë si një traditë, ku në 8 shtator edhe për nderin e Shën Maris, ne organizojmë si bashki dhe festën e mbledhjes së produkteve bujqësore, prodhimeve të ri për vitin traditë, tradicion. Shihni vetë punimet që kanë disur jashtë. Do të vazhdojnë të shtohen në mënyrë që këtë kthehet një atraksion i vërtet turistik. Patjetër. Cili do të ishte së fundmi dhe mesazhi juaj për të gjithë besimtarët, por dhe për të gjithë komunitetin këtu në vend? Për këtë ditë të sotme, por dhe në vazhdimsi. Unë i bëj një apel të gjithë qytetarëve të zonës dhe pse jo edhe më tej, që të besojnë në lindjen e Shën Maris, të besojnë në lindjen e jetës, se gjithçka ka një zënafill. Të besojnë të rinjit, të cilët do t'i kthehen më shumë besimit fetar, t'i vizitojnë këto me të gjitha format, edhe në formën kulturore, historike, sepse ne në rast të mohojmë këto rritje, këto festa, këto ceremoni, këto ndërtime kolosale prej dekadash, ne do harrojmë vetë eksistencën tonë. Këto janë ambasadori më i mirë në botë. Prandaj janë të huajt këtu. Nuk ka rastësi nga ne të na shohin ne shqiptarët. Ka përpara vepra që kemi bënë shqiptarët. Për të përkujtuar Shën Marin dhe gjithë jetën tonë. Unë ju falenderoj për këtë mesazh dhe për këtë kontribut si nga ana juaj personale, por dhe për mbështetjen e të gjithë komunitetit. Dhe ju uroj një punë të mbar dhe në vazhdimsi me bekimet e Zotit. Faleminderit shumë për mesazhin. Faleminderit ju. Dhe unë uroj jetë gjatë ju dhe komunitetit lartë më lart, sepse çdo zhvillim vetëm mirë sjell. Faleminderit. Pra nderuar besimtarë, ishim edhe me mesazhin e Zotit Bujar Çela, deputeti zonës, i cili foli pikërisht për këtë ditë rëndësishme, si për ne të krishterë ortodoks, por edhe për të gjithë komunitetin më gjerë në këtë vend. Tu pranë kemi dhe Zotin Miron Çako, drejtori i zyres së katekizmit të Tiranës, i cili do të na thotë pikërisht mesazhin dhe cila është esenca e kësaj të kremte të madhe në këtë ditë për të gjithë krishterët ortodoks në mbar botën. Zoti Miron, mund na thoni cila është pikërisht esenca dhe qëllimi i kësaj të kremteje në këtë ditë sotme? Në kalendarin liturgjik të Kishës Sonë Ortodokse, data 8 shtator është një ekremte madhe mariologjike, pra është një ekremte kushtuar të Shenjtë Virgjëres Zonë Shumari, që është lindja e saj. Dhe kjo lindje
është nga lindjet e veçantë në historinë e njerëzimit. Kisha ortodokse nuk kremton lindjen e shenjtorëve, vetëm tre lindje kremton, lindjen e Krishtit, lindjen e Tërshenjtë dhe Johan Pakëzorit, sepse këta njerëz që lindën në këto ditë ndryshuan gjithë fatet e njerëzimit. Në mënyrë veçantë sot ne kremtojmë lindjen e Virgjinës Zonjës së Marisë nga hyprindeshën Joakim dhe Ana, dhe ky fëmijë që lindi, që ne kremtojmë sot, do ndryshonte fatet e njerëzimit sepse Perëndia do të shikonte me pëlqim tek ai fëmijë dhe tek ai fëmijë që është do ishte grua më e bekuar gjitha gratë do realizojë premtimi dhe profecia që u dha në kopshin e Edenit që nga fara e gruas do të lindë shpëtimtari. Kështu që neve sot e kremtojmë këtë lindje, falenderojmë Perëndin që na i solli këtë fëmijë nëpërmjet hyprindëve që Joakim dhe Ana, falenderojmë prindrit Joakim dhe Ana, të cilët arritën veten e tyre që u bën atë gjendje që të bëheshin prindrit e Tërshenjtës dhe falenderojmë dhe Tërshenjtën e cila lindi nga prindë e saj, Joakim dhe Ana, por ajo ju përkushtua që fëmijë Zotit dhe u bë tempulli i gjallë Zotit dhe kur ajo do mbushte kohën e caktuar, tek ajo do vinte Perëndia biri i Perëndis bërë njeriu për shpëtimin ton. Dhe kjo është një ditë e gëzuar sepse lindja e Tërshenjtës paralajmëron dhe lindjen e Krishtit që ne e festojmë për Krishtlindje. Faleminderit Zotin Miron, pra dashur besimtar, kjo ishte ajo që ka na tha Zotin Miron Çako, pikrisht për të krenten e ditës sotme për të gjithë besimtarët e Krishtit Ortodoks. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar besimtar dhe dëgjues të Radio Sinjallja, ndodhemi këtu me atë Dimitër Redhi, i cili është dhe pjesë e kësaj kishe, pra prifti i kishës së lindjes së Shën Marisë, që mban pikërisht emrin e të kremtës së sotme. Atë Dimitri, cili do të ishte mesazhi juaj për të gjithë besimtarët dhe për komunitetin që juve ju rrethon në këtë ditë, në këtë të kremte? Mesazhi im do të ishte sa më shumë paqe, sa më shumë harmoni me njëri tjetërin, dashuri, mbi të gjitha dashuri për njëri tjetërin. Edhe sipas traditës, besoj që është një traditë e hershme kjo për këtë fest, për të gjithë komunitetin dhe pjesëmarrjen që organizohet në këtë ditë. Po, kjo ka qenë një traditë shumë e hershme që pa u mbyllur kisha të bësh panajir i madh, vinë nga gjithë zonat rreth Përqar. Edhe pas hapjes kishave kjo tradit u rikryua, u i bë dhe vazhdon e sot e saj dite që nga hapje e besimit dhe tani që është gjithmonë plot me njerëz. Gjithashtu organizimet janë të shumta që bëhen në këtë ditë festive, në këtë të kremte. Cilat janë disa nga organizimet përveç liturgjisë synore që morën pjesë besimtarët? Zakonisht besimtarët vinë që në mbrëmje, vinë që herët në mbrëmje, ndjekin në agripnin që bëhet, sepse në manastir bëhet gjithmonë agripni, fillojnë që me pasdarkën, mbrëmësorin, mëngjesorin, deri në mesnatë, e kalojmë mesnatën me fjalë dhe pastaj në mëngjes bëjmë liturgjinë hynore. Më pas duke vejuar dhe me litaninë e gjerë. Litaninë, pa tjetër, litaninë që dalim me ikonë. Gjithashtu ka dhe organizime përveç komunitetit që janë mbështetje nga, të themi, nga komuna apo bashkia e qytetit? Po, kemi gjetur mirë kuptime ta dhe ata kanë krijuar dhe ata një festë që tani këto vjetë dhe si vjetë, po e bëjnë dhe ata një festë që organizojnë më masive, vinë njerëz. Pra nderuar besimtar, ky është edhe mesazhi dhe të themi pjesët e organizimit të cilat kulmojnë në këtë ditë të sotme për të gjithë komunitetin dhe besimtarët e Krishtit Ortodoks. Faleminderit atë Dimitër Redhi. Faleminderit dhe juve dhe ju punë të mbarë dhe kjo ditë e shenjtë t'ju bekoj dhe mbarësi paqe. Faleminderit. Të nderuar besimtarët, këtu pranë kemi dhe atë Anastas Vrapin, i cili është pjesë e kishës ungjillëzimit në Kolojnë, pra është klerik i zonës përreth monastirit të Ishëm të Ardenicës. Pater, cili është mesazhi juaj për të gjithë besimtarët, komunitetin dhe përjetimi i kësaj dite të veçantë? Atëherë unë uroj mesardhën juve si Radio Ngjallja. Kjo është është një festë e veçantë dhe një përjetor, një panajir shumë i veçantë që bëhet një në vit, siç e dini edhe ju. Tradita e zonës është që vinë njerëzit që një ditë përpara, mbas ditë e vonë, marrin pjesë në agripninë e shenjtë që kryhet në kishën e lindjes së Ulincës këtu në monastirin e Ardenicës, deri mas mesnatë e vonë,
dhe që ndonë për të nesmen, për sot ditën sot më dëmëndën, për meshin ujnore. Është një bekim i madh për ata, sidomos për hallet, problemet e shumta që mund të kenë, ndoshta edhe trupore, vetëm shpirtërore, se shpirtërorët janë të parat, por dhe ana trupore për të sëmurët që kanë në shtëpi ose në familjet e tyre, sepse siç e kemi thënë, kisha është burim shërimi edhe shpirtëror për spitali i trupit ton. Dhe besimtarët, duke u nisur nga kjo, vinë me besim të thellë tek Zoti, tek Perëndia dhe tek veçantitë, tek ulinca të rëshën, e cila ka bërë dhe bën mrekullira të shumta. Kjo është si tradit që vinë këtu. Gjithashtu vëmë re në këtë të kremte që besimtarët nuk kishin vetëm të zonës, pra të themi, por edhe besimtarët të cilët kishin organizuar nga vendet të ndryshme të Shqipërisë. Nga gjithë Shqipëria. Po, vinë nga Fieri të organizuar, vinë nga Vlora, vinë nga Lushnja, vinë nga Tirana dhe Durrësi. Është si tradit kjo e përvitshme dhe flenë këtu të gjithë. Dhe mundësisht e kanë si tradit që marrin pothuajse shumicën e familjes. Dhe unë personalisht isha mbrëmë me gjithë familjen, ishte kënaqësi shpirtërore, ndajtja dhe marrë pjesë në kryepimin e shenjtë që kryhet në manastirin Ardenisës. Mesazhi juaj, cili do të ishte specifik për këtë ditë sotme, për këtë të kremte të madhe të lindjes së Shën Marisë? Tani, mesazhi imi i përgjithshëm është që njerëzit mos largohen kurrë nga kisha, sepse kisha është burimi i shërimit të shpirtit dhe trupit ton. Por ana tjetër është që në kishë shkojmë edhe për një hallë më të vogël. Edhe ndezja e qirit na ndihmon shumë, sepse besimi tek Zoti është një diçka që nuk zgjinjen kurrë. Zoti është vetëm që nuk na ka zgjënjur dhe nga besimin tek Zoti nuk ka gjetur kurrë njëri keq. Dhe duke qenë këtë, them që njerëzit duhet të jenë sa më afër kishës, dhe duke qenë sa më afër kishës, është mirë që të luten Zotit dhe pranoj vim këtu në këtë panelit të shenjtë që festojmë linjën e Ulincës, nderojmë Ulincën të Rëshenjtë, që të Rëshenjta na ndihmojë dhe të jetë ndihmë të gjithëve, për çdo hall, për çdo ditë të përditshme, për jetën tonë të përditshme, në gjithë jetën tonë, derisa Zoti na marrë nga kjo jetë, të largojmë nga kjo jetë, por duke pasur ndihmën e Ulincës, shpresojmë pastaj të shkojmë në parajsën qellore. Faleminderit Atanastas për këtë mesazh dhe juve suksese. Pra nderuar besimtar, ky ishte edhe mesazhi i Atanastas Vrapaj nga kisha Ungjillëzimit në Kolonjë për këtë ditë të kremteje të lindjes së Shën Marisë. Unë vim nga Orikumi. Nga Orikumi? Po. Vini vit për vit në këtë festë? Jo, është hera e parë që unë vim këtu dhe jam shumë e lumtur. Çfarë do thotë kjo festë për ju dhe për të gjithë besimtarët? Është gjëja më e veçantë, gjëja më e bukur, gjëja më e lumtur që të mbush nga gjithë anët. Çfarë do të them më? Si e përjetuat këtë për herë të parë dhe këtë manastir që mban pikërisht emrin e lindjes së Shën Marisë? Është gjëja më e ashtumërrëngjet e trupi, gjëja më e bukur nuk ka ku të vej më, është gjëja të mbush komplet. Kam fituar parajsën. Unë sot që kam këtu ka fituar parajsën. Cili do të ishte urimi juaj për gjithë besimtarët? Unë dua për gjithë besimtarët të besojnë sa më shumë, të afrohen sa më shumë afër Zotit, se Zoti të mbush me gjitha gjërat. Të mbush vetë ai, vetëm besimin te Zoti. Sa më të lumtur të jenë njerëzit. Unë uroj me shpirt të madh që njerëzit të besojnë sa më shumë Zotin. Faleminderit dhe juve, gëzuar për shumë. Jeni sa më të lumtur dhe Zoti ju ndihmoj për gjithë çështjet. Si kaluat? Shumë mirë. Nga vini? Un jam Beratase, por jetoj në Tiranë. Beratase. Baban e kam i Pitrop, e kam pasur Psaltës dhe babai jon është familja që kemi mbajtur kokën e Shën Nikodhimit gjatë kohës që u prish kishat. Në këtë ditë sonë në këtë kremte vini vazhdimisht të manastir? Të që mban emrin apo disa herë, por jo vazhdimisht, jo hit për vit, se dhe mosha staj kënton edhe po ka marrë. Cili do të ishte mesazhi juaj për të gjithë besimtarët në këtë ditë sonë në këtë vend që mban emrin e lindjes së Shën Marisë? Paqe, qetësi, urtësi, dashuri, vllazëri për të gjithë. Faleminderit, edhe juve gëzuar. Larg nga urrejtja. Pikërisht. Faleminderit. Si quheni? Unë jam Antonina. Antonina, nga vini ju? Nga Fieri. Nga Fieri, do më thënë që ngeni pjesë e zonës të afër. Besoj vini vit për vit në këtë manastir. Do vit në darkë edhe ditën sot. Cili do të ishte mesazhi juaj për gjithë besimtarët e Kishë Ortodoks dhe prietimi juaj, sepse më thatë që keni ardhur që dje në darkë. Keni qëndruar gjatë gjithë natës këtu? Po, gjatë gjithë natës edhe u kthyem sot mëngjes prapë. Keni ardhur bashkë familjarisht? Po, familjarisht. Gëzoj. Cili do të ishte mesazhi juaj? Mesazhi im do të ishte sa më shumë paqe, harmoni dhe shëndet për njerëzit. Faleminderit dhe ju, gëzuar. Si kaluat? Shumë. Nga vini? Nga Fieri. Nga Fieri, që ngjeni i zonës tuaja. Besoj për të gjithë zonën dhe përveç besimtarëve të Krishterë, është një ditë e veçantë dhe e kremte e veçantë. Si e përjetoni këtë ditë? Vini çdo vit në këtë manastir në këtë ditë të shenjtë? Vini çdo vit. Vini në mënyrë të organizuar, familjarisht? Me motrën, me gocën. Bëjmë agripni, kemi fletur këtu mbrëmje. Vini që një ditë përpara, domethënë pas keni ardhur që dje. Do të kem liturgjinë mbrëmje.
edhe sot e tani po ikim. Cili është përjetimi juaj në këtë ditë dhe mesazhi për besimtarët e krishterë ortodokse? Duhet kemi më shumë besim dhe duhet afrohen më tepër pranë kishës, sepse nëna Shënëmëri është e para, kështu që duhet të afrohen më shumë. Si quheni? Etleva Nako. Ju jeni nga zona këtu që keni ardhur në këtë ditë, në këtë krente? Po, Imat ka lindur në Ardënic, në 3 mars të 24-ës. Jeni të zonës, dhe më thënë? Po. Vini vit për vit që krentoni këtë fest? Sa erë që vi nga Italia për në Shqipëri, vi vit për vit. Jetoni jashtë, dhe më thënë? Po. Cili do të ishte mesazhi juaj për gjithë besimtarët dhe për këtë ditë festive? Që sa erë të vi në Shqipëri, të vi në këtë vend kaq të bukur. Në këtë manastir? Po. Po djali si ka jemin? Aurel. Ti Aurel, çfarë do i thuash besimtarëve në këtë ditë, në këtë fest? Moshatarëve të tu. Çfarë do ju uroje? Gëzuar feston. Gëzuar fest. Gëzuar dhe juve për shumë vjet. Faleminderit. Gjithashtu dhe juve. Mirupafshim.